Aktivist në Tiran kanë protestuar për shkaqet që quen 21 vjeçare në aktin e vetvrasjes. Ata shprehen indignatën që shoqëria nuk pati distancim, ndaj fenomenit bullizues në rrjetet sociale për nënën e 4 fëmijëve, e cila duke u ndier e pambrojtur mori vendim ekstrem, duke i dhënë fund jetës së saj. Por ajo kishte frikë. Kishte frikë nga opinionit të tjerëve. Ne po shohim vazhdimisht nëpër rrjetet sociale, nëpër media, po shohim që ka një bullizëm të papar. Ndërgjësimi shoqëror si kundër forcimi legislacionit për të parandaluar dhe ndërshkuar, këdo që abuzon me imazhin dhe jetën personale të kujdo, duhet të jetë sot një këmban alarmi, apeluan këta aktivist. Unë jam dakord, ligji duhet forcohet, po unë dykoj që gjithmonë ky koncept i etatist, që krimet ndaj grave duhet i zgjidhin vetëm me dënime, me penalitete, me burgime, të cilat janë domosdoshme, nuk i mohoj këtë gjë, duhet forcohen. Po unë mendoj që ne kemi duhet shikojmë, duhet bëjmë një diagnostikim për të gjetur shkakun, virusin. Çfarë ka kjo shoqëri që prodhon këtë feminicid? Çfarë ka kjo shoqëri që i vë gratë në pozita të tilla? Nëna e 4 fëmijëve vendosi aktin ekstrem të vethelmimit me fotoksin, ndërkohë që persekutimi i saj në rrjetet sociale kishte nisur një vit më parë.